të duan, more sa të duan. Se thonë të gjithë, jo publik me leke, jo publik që paguat, dhe ty prap të duar të rrasin të gjithë. Di, unë kam harrit në një tjetër nivel me publikun me pages, që të vinë dhe pa pages. Gjithë publiku vinë të dhe në paguan të madhje. Në blinim biletë. Për të ardhë, si publik. E pranon një rikë të? Po. Publik me pages, i vjen dhe pagu leket. O, Ermajnë, shiko, me qënë se në gjdo intervjist në fakt flitet në përgjësi për projektet e së ardhme, së farë do bëshë këshu, në do flasim për të shkuarën në këtë intervjist. Oh. Mirë? Mirë. Se flasim. Shto, katë. Nuk të pëlqenë. Nuk flasim për të ardhme, flasim për të... Për të shkuarën, ajo në intereson shumë. Ermajnë, kur ishe 15 vjeqë, e kishe menduar që do kishe në kraj një bashkëshorte si Ami? Po. E kishe imaginu? Po, po. Ka që sigur. Po, po. Vërtet? Ami një nga femrat më të bukra, më të mira në Shqipëri. Jo, e mendoja gjithmonë që Grey me dhe e mrekullueshme, edhe e bukur, edhe gjitha kualitetet më të mira që mund të ketë një femër për të qenë bashkëshortja ime. Dhe i këshilloj... Zot, të bëra praktikët. Jeni zonjat në rumë mirë. Dhe i këshilloj të gjithë që... Të ndërrojnë për gruan e jetës. Mënyra më e mirë për të parashikuar të ardhmen është ta krijosh atë. Por para se ta krijosh, duhet ta vizualizosh. Dhe ti këtë gjë e ke bërë gjithë të proces, ti e ke bërë pa i ditur këtë teori. Po, i bëja vetë, valla. Pastaj kur i lexova, po shumë po unë këtë kam bërë. Unë kam bërë. E bëje instinktivisht të gjitha. Mirë. Ermal, si e ke harxhuar rrogën e parë? Apo e ke akoma? Rroga parë, vazhdimisht, unë kam punu, kam qenë që i vogël në punë, po me sa mbaj mend, rrogën e parë kam blerë këshu pazare, këshu nga këto lëngjet me gaz. Edhe gjërat e mira. Po, i kam çuar në shtëpi, edhe ishte lumturi e madhe, do më thënë, po që e di që kam dorëzuar në 100% shtëpi. Ermal, kam dëgjuar nga miqë të tu të vjetër, o, që ti e shumë kursimtar. Që do të thotë? Se ke qënë. Ke qënë, no, ishte tu të vjetër, më thonë që ti ke qënë shumë kursimtar. Kurse e edhe në gjyra këshu. Unë... Normale, ditore. Miqë të mi të, do më thënë, të mirë, ose të vjetër, ose të rinë, e din shumë mirë që unë fakt jam shumë jo kursimtar për gjërat që kanë vlerë dhe jam shumë kursimtar për, për idiotësitë. Dhe më thënë, qofë se dikush nga miqtë e mi kishte leket për të blej makinë të re, ose të fundit, ose të shtrejnët, unë nuk e bëja këtë, por investoja duke... Pa prandaj, për këtë doja të pyesja, bëj ishte kjo paranteza dhe doja të thoja, shpenzimi më i madhë që ke bërti, po jo në lidhja me biznesin. Sa aty me punën e dim që i hedh leket nuk i kursen. Për gjyrat e tjera, gjyrat e qefi, për qa ke shpenzuar më shumë? Gjëja qefi, mund tjetë pushimet që bëjmë për shumë me familjen, edhe aty, kur vjen puna tek familja, nuk kursej kur, edhe tek qefi me familjen nuk kursej, për shumë mund të kursej për qefin tim kër personal, ose për gjëja që më duen më personalisht, por kur vjen ke familja, po. Duhet i kaloni bashkë, ja. Mirë, ama për kaq vite në televizion, në biznes, mund të themi që jeni nga njerëzit më të suksesshëm dhe që ke gjeneruar më shumë të ardhurat. Tani na thuaj një sekret neve. I pasur bëhesh duke kursyer shumë apo vetëm duke fituar? Mjafton të fitosh shumë edhe bëhesh i pasur? I pasur bëhesh duke u përmirësuar çdo ditë dhe duke mos ndaluar që të thuash unë tashmë arrita edhe kjo ishte, kaq ishte. Por sigurisht që që duhet ta mbajmë në çik dorën, duhet ta mbajmë tash. Varet se dorën nuk duhet ta mbash asnjëherë, por duhet ta shpenzosh atë lek për të gjeneruar vlera. Do me thënë, në qovë se një shpenzim që ti e bën është për të mirën e biznesit, është një ose të profesionit tëndë, kjo është një gjë e mirë. Në qovë se është për qefin tëndë, për shumë që të knaqesh për momentin dhe nesër... Këto gjëra për shumë që ti ke kursuar, këto gjërat normale që i bëjnë të gjithë edhe ti kursen të ajo gjë, nuk e... Për shembull, nuk para dal natën që të harxoj me shishe... Nuk del se nuk të pëlqen, apo nuk del se kursen? Po,
domethënë të dyja janë, po edhe nuk më pëlqen, po nuk është për shkak se blej makinë të shtrenjtë, se mund ta ke mundësi për shkak të blej një makinë shumë të shtrenjtë, po nuk e bëj këtë. Ose për ndonjë orë të shtrenjtë ose gjëra që të vishem kështu me këto veshjet e fundit. Ka disa për shkak që janë fiksuar, shkojnë, blejnë çad del malli i ri i fundit, çu nuk. Më thën ti shpenzon ajsa për të ndier komod për të plotësuar ato me foja. Për shkak këto pantallonat mund t'i kem edhe para besoj 3-4 vjetësh. Po. Bluzën e ke të re. Bluzën e kam të re sapo e mora tani këtu, ma dhan tek Grimi. Është një dhuratë e borës kjo. Më pëlqeu ai shumë. Nuk i falenderoj këtu, tag. Më pëlqeu shumë. Faleminderit. Është me kondicioner. Me kondicioner, po, vajl. Okej, Ermajn, tani shumë flasin për ikjen tënde nga klani. Ta marrin vesh këtë të vërtetën, ike apo të hoqën? Se njerëzit që të kanë natë thonë e hoqën, njerëzit që të duan thonë iku vetë, e la vetë. Okej. Na e sqaro këtë punë. Tani që po flasim ne bashkë tek klani, studio e Zing Mermalin, vazhdon të jetë akoma aty. Bravo! Nuk i ka ikur vendi i punës, domethënë. E keni vendin e punës më duket akoma. Vazhdon të jetë aty dhe unë kam akoma të hapur mundësinë që të rikthehem dhe të diskutoj për ta rifilluar edhe një herë. Ço do thotë ishte vetëm një pushim nga ana jote. Ishte një pushim. Nuk është një vendosje përfundimtare. Unë doja që të merrja një kohë, pra nuk është se u hoqëm ose u ndërpre marrëdhënia nga njëra palë ose tjetra. Unë bëra një pushim dhe mendoj që kam bërë gjën më të mirë, që rikuperova energjitë dhe ju përkushtova më shumë I Love Tropoja, sepse nëse do kishte ndodhur që unë do vazhdoja edhe me Zingun dhe këtu, nuk besoj se do kishim këtë prishmëri kaq lart për I Love Tropojën. Okej. Okay. Do thotë që tani i ke mbledhur fuqitë, ndoshta në sezonin e ri në shtator do të shohim sërish me Zingun? Ndoshta. Ndoshta jo, ndoshta po. Morët vesh moj. Ndoshta, në shtator filloni. Ermajn, produktet e tua në fakt janë shitur gjithmonë. Ti merresh me art, po me artin ka njerëz që mendojnë që nuk duhet fitosh, nuk duhet bësh biznes, duhet bësh humor të pastër pa menduar për biznesin e gjërat të tilla. Megjithatë, kjo është temë tjetër, por ne prap duam ta dim sekretin. Si fiton këto lekë këto vëlla? Për çfarë do duash më të kosh sekretin? Si ishet, pse çdo gjë e jote ja shitet? Është çdo gjë është menaxhim dhe çdo gjë shitet. Edhe ajo që nuk ma shit këtë gotën me ujë me apo. Si mund ma shit? E kam parë. Po ma shit. Shiko. Që mos bëjmë tani aktrime këtu në skenë. Ideja është që neve ne shitemi të gjithë, edhe jemi të gjithë në shitje. Si njerëzit që punojnë këtu, ne të dy që po flasim, ata që po shohin, dhe në qoftë se ti nuk shitesh, do të thotë që ti ke një problem, sepse ti nuk vlen. Dhe pra aq kohë sa ti shitesh, pra aq kohë ti ke vlerë. Sa më shtrenjt shitesh, aq më shtrenjt është vlera jote. Në qoftë se njerëzit presin që artistët të jenë, do të ndihen të lumtur publiku, nëse ndihet i lumtur kur artisti është i varfër dhe nuk ndihet mirë nëse artisti është i pasur, dhe nëse artisti është i pasur nuk po bën art, por po bën biznes, atëherë është problemi aty që e mendon kështu i publikut dhe i kujdo që e mendon, sepse nëse ti bën një produkt që ka sukses, atëherë suksesi shpërblehet dhe pse jo, duhet të fitosh mirë dhe duhet të mbijesh mirë. Shumë e drejtë në fakt. Je një nga njerëzit që kanë përshtypjen në Shqipëri që e ka kuptuar më së miri, pak të njerëzit që merren me televizion dhe me art, këtë pjesën që duhet të shitesh dhe marketingu është shumë i rëndësishëm në këtë. Po, në këtë. Besoj jam një nga njerëzit që lexoj shumë marketing, lexoj shumë libra për që kanë bënë me shitjen. Megjithatë shumë njerëz mendojnë si i bën Armali të gjitha valla, bën dhe filmin merr edhe me këto, ti ke një skuadër pas vetes. Arma ime e fortë është organizimi edhe menaxhimi i burimeve. Po ka ca njerëz, a mund më thotë duart trokitit të shatroj jetën? Është njeriu që i urren më shumë duart trokitit. E din këta. Vetëm kur i shifja unë, atëherë duart trokitit. E shef harrova çfarë do thosha. Edhe ata kanë humbur reflekset, vetë ke humbur reflekset. Nuk po funksionon marrëdhënia siç duhet. Sa njerëz punojnë për ty?
Tani në gjitha bizneset që unë dhe Ami kemi dhe disa partnerët e mi kemi, mund të jenë mbi 200 veta, që mbi 200 punonjës që paguhen çdo muaj, por ata më të ngushtit e mi, më të afërtit që punojnë me mua, janë 26. Dhe nga këta 26 janë 8. Ata që punojnë çdo ditë. Nga këta 8 jeni ju të dy në fund, po prapë që e keni nisur. Faleminderit. Domethënë ka struktura dhe gjithë kuptimi i suksesit është që ti të mendosh dhe në qofë se mendon gjëra të mira, do kesh rezultate të mira. Kam shumë njerëz për shkakun që kam pa shumë njerëz që ndihen keq ose e zhvlerësojnë arritjen, suksesin edhe rezultatet e dikujt, ndoshta edhe të mia në disa raste, i zhvlerësojnë me një fjalë që thonë për shembull, ha, kur u bë ky, qa fati ka, si ka qënë ky më përpara. Si heci fati, i ndodhi, si ka më si u bë shumë. Kanë të njerë ke fat, shiko, shqiptarët kanë, disa shqiptarët kanë të shprejë shumë bukur, qa fati ka, i di tre gjut huj. O ti e konsideron vetëm me këtë fatin që të njërtet, apo vetëm punë? Unë besoj që nuk ka një gjithë të tjilë si fati, ne e kryojmë fatin tonë, dhe ne është një shprehje në një nga këto libra që lexojmë, unë jam zoti fatit tim, kapiteni shpirtit tim, unë e vendos se si do jetë jeta ime, rezultati i ndjenjave të mia. Por çdo gjë fillon nga mendimet. Kështu që organizoni mendimet, sepse organizoni mendimet, po. Ato janë ato që t'japin drejtimin e jetës. Autoj fare. Shikon, çu se shikon. Na futen në mendime, duhet të bëj një intervistë. Jo, po t'jap një këshill shumë shkurtër, kështu tip trajnimi nga ato që bëjun. Nëse ke ndjenja pozitive, mbaj ato mendime që ke. Nëse ke ndjenja negative, çuditshme, pa sigurta, ndryshon mendimet. Që të ndryshosh mendimet, duhet të ndryshosh interpretimin e gjërave që ndodhin. Po që të ndryshosh interpretimin, duhet të ndryshosh besimin. Edhe besimi ndryshohet duke studuar. Mendoj që gjithë kjo nuk merret me një leksion, kështu ka ishte shkurtër, duhet shumë. Duhet të flas një 12 orë. Po, pra. Mund të flas 12 orë. Në ditë. Do flasim edhe për këtë. Prit, se kemi dy pjesë emisioni, prit se si mbaruam të gjitha që tani. Tash tensionojm pak situatën një herë. Ermajdi, hiq syt kur të shikojnë shtrëmbër? Jo, përkundër. Jo, vazhdon shef. I shof, me ja kthej me pozitivitet. Gjithmonë, në urtë but. Okej. Bravo. Ja bëj tek shubilet. Të dritet syri nga përqendrimi. Ermajle, veçanta jote nga shumë personazhe të tjerë është spontaniteti. Ti gjithmonë përgjigjesh në mënyrën më spontane, të vinë ato batuta të kështu. Më thua dot për shembull tani një poezi dashurie. Është një poezi, po duhet të jetë shumë e Ma ka thënë këtë poezi, ma ka thënë shoku im, Igi, Eglin Laknori. Ja thoshte gjithë vajzave në lice. Erdha të pash të zhveshur, kur ti po flije tër ëndje. Preka trupin tënd të ftot dhe ti pa pritur thënde. Së disi tash, dhe i vesh i pipat. Me kaj gjë, nuk besë të ka të për tip. Pa varë si se u mendoj që kjo fjallë vjem në shumë erë, se sa e rënda. Egi është komiteti që mendur. Si një biznesmen i mirë që je, kam përshtypjen që në fillim të projektit tënë, të filmit, ti i ke vënë synimet vete se sa do fitosh nga ky film. Ne morëm vesh që ka kushtuar 700.000 euro filmin. Sa pretendon të fitosh? 2 fishin, 3 fishin? Objektivi është që të arrim njerë shifrën e shpenzuar. Objektivin oke, pas ta e sa synon? 2 fishin? Shpresojmë që të shkojmë... Tre fishi? Tek 5 fishi. 5 fishi? 5 fishi. Oke. Në mos 5-3 do i dali se zbën, kështu që kjo të bën ty një milioner? Po. Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër që po. Uf, po ne çdo bëjmë ne të tjerë. Të bëjmë milioner të gjithë. Është... Pak publicitet, ore, të më mledhin vete njërë. Publicitet. Wow. Shkapët. Super. Bravo, bravo i qofte. Bravo i qofte. Allah i qofte.
Gjithë bashkë se kemi punuar gjithë. Po, është normali. E ka menaxhuar shumë mirë çdo lloj gjëje, është nuk ta merr mendja si merr me të gjithat. Ashtu ëh. Po duket ajo zëvon, duket sikur shikon thua se çka ka. Se çka po çka, jeni drejti. E po, dhe filmi super, po ulodhë në e që ku ulodhë? Ulodhë në e po e në këmaj, në këmaj shumë. Vërtet, o? Galat, shumë galat, shumë galat. Ju bravo, bravo i qëllë zema, po e diku i them bravo unë? A sa jenë, sës? A disa e natyrshme është ajo, është shumë organike, për zotin. Njëzit e mësuar në barën shkollës e shumë. Po, jo, është shumë. Po gjithë aktorë më të më dhejnë, po të shumë. Aktorë më të më dhejnë. Zema fill të buaj, nuk të thot që të mbaro shkollë dhe të luash film. Jo me jasë, ajo ka nëtë, po që ajo ishte shumë shumë natyrshme. Bravo, ishte paguar dhe shumë në zonë. Bravo, ishte paguar, ishte paguar, ishte bravo. Në fund lodhesh, po, dishe lodhesh, bravo, sa di qini mund këtë bërën? 5 ditë, 6 ditë, jetë? Se di, unë kam pas më shumë se ka qenë personaje qikë më këshumë, nuk e maj me sa ka pas ajo. Nuk kujtohet, në qofë se ajo ka pas 4 ditë gjirim, unë mund kem pas 10, në qofë se ajo ka... 4 ditë gjirim? Mund kem pas... 7 janë për 4 ditë gjirim? Mund kem pas e 9 ditë më shumë, përse këto shifre të mua bete portale, është futja kotë, në kujtohet. Jo, jo, se mua bete portale, se kam shoqe që punon aty. Ku? Shoqe ime, shoqe tezës. Punon të financat e Ermali. Të financat e Ermali, të zyrat... Të zyra që ka vetë e produksionit. I meriton. I meriton. I meriton. Kushe ti sa do kishë marti jo? Se ti e me shkollë me gjithë. Po që shkollë me gjithë. Bravo zëmë. Bravo të qoftë. Bravo të qoftë. Po. Bravo të qoftë. Qa kema shkollë? Që të do njësë infekcion? Maro, do dhe shumë kjo. A që do lëvizi kjo, se ta kam punë, do ikim në emision tjetër. Po bravo, plako, ja vlem mundi, besoj, ja vlem? Ja vlem mundi, zëmë? Ja vlem, vla, se ka pauzë, të futëm vetëm një sekundë, se të jetë e video vetëm. Vetëm se e ka marrë të... Do të shkoj edhe atje për... Lali, që bëhet? E, urimi për emisionë, se si jam e fëtonë, po duke një shumë lezeqë. Ta më të ashtë i ikëm. Gjo... Edhe sa kemi? Edhe sa ka kjo? Êshtë edhe pjesa 2 të intervjuës. Për sa do të... Në qofë se zdo shumë që të filloj kjo, vetëm një sekundë. 5 minuta e kemi për një gjatë për shumë. Në qofë se ka... Në qofë se fillon direkte, vazhdo, po Ore, i sekundë. Jam në emision më plej. Po, atë për themë, që ofse ka mundësi, që ofse ka mundësi, që ofse s'filon direkte, okej në regullë, unë që për themë atë i sekundë, nuk jam p***. Ka ndodhë në i gjo? Jo, mërë, jo, thjesht, në që ofse është mundësi, ja, hajde i sekundë. Në që ofse nuk filo direkte, a filo direkte? Jo, mërë, nuk filo direkte, hajde i sekundë, pra. Qa ke, mërë, plej? Ha, mërë, qa Čaka. Bravo, zoda, bravo. Dhe më plek. E, po këto të dymë, të humoristët, këj rëmulli me rejmin, që e kanë këto? Të më bo mu kod aty, duke talë gjoja bythën, duke bo humor të që jo, bravo t'i lale, respekti maksimum se Enca kishte mor 7.000 euro, po ti kushe disa ka mor në knoqën veshin këto. Edhe më boni shumë përshtype, se unë arda gjëja me të qoqëru ty, këti boni në këshu, sikur do uqshin dhiza, sikur... Ke parasysh në këto, që hajde se poja hudim këto, të morim ne i lajmë portalesh edhe vari lesht. Di, di. Po që në ishë 7.000, se? Në fa ka marrë më shumë. U, që ka me të verëm. Ja, këtë thujti aty, në kur t'i shkosh aty, thujti, jo, s'ka marrë, aj se e kini thonë, jo, ka marrë më shumë. A më kuptoj që të rrisit të dhim. Ja, ka marrë me gjithë më shumë. Ta da***. Jo, pëse qatë të kishë ka? Se ku pëse? Po se ne, kërë kemi bo atë bisedin që u takum në fillim në zyrëthe që është me skena, dhe më thonë vashtit skenave dhe me qa janë bo gjerime, personajë im është personajë më i madhë, a më kuptonë, nuk ka lidhje kërë është më i madhë, më i vogël, po përpusin në bisedin që ti vetë më ke thonë që paguhet në bazë ditëve, gjerime, ditë e mija gjerime të janë më shumë se sa personajë jasaj, pa pas asë i gjo më atë. Po pra plak, po ajo ka 2 milion followers, si t'ja bëjmë tashi? Atëherë, në qofë se bëtë mua beti për 2 milion followers, se të është unë po flasën për atë të pojnatën e kam e ty, edhe unë kam bojë hale me shkolla, më kuptan? Edhe nuk është se si jam asë
I njëri që erdha nga rruga, ka mbo shkollën, po marë pjesë në emisionin më të mirë të humorit, do më thënë, vinë nga i background. Ajo ka followers, unë kam ndjekje në fundjavë. O plak, unë s'po të them që ti s'ke vlerë, më plak, po tash i... Por e nuk kam gjelu ma tregosh ti mu, kam vlerë apo s'kam vlerë, në regull. Po pse u bëki mu... Po kishte për nuk mos pas vlerë, nuk merje ti për audicione, qa do ishin gjonat e tjera, nuk flisi si që flisi në fillim, jo për respekt, po, gjo, s'ka lezeta, se ke e, se po ti... Nuk diskutohet tani në këtë... Po ti vetë i duke thonë ti, po e bos borë gjithë kohës, jo kyma, këtë kyma, të ti ma filmin, vje mu më bë mua betë serios që ma thu mu me sinceritet, kur kemi qenë gjirim që ti po ma filmin, ti po, ma filmin. Po po e mbanë më filmin, po ta filmin. Regu, po ta shqit pak, dhe bëdhën kjo është me mental të bëdhën e tjetëri, me mos e vlerësu. Wow. Priti skenat e mia, bëj skenat e mia, sa që janë skenat asaj, nuk më plas fare, del me logik apo s'del me logik. Ose i që fare dhe rolin, a më kupton, nuk është se po më hashun. Po kontrata më plak. Por nuk, atë hungry ty, momentin që po ta bythën me mua për këtë gjë nuk thongri. Pse do më hajmë me ty? Po mirë, nëse do të kishin thonë këta legjena sa është paguenca, do e kishe bëkët muhabeti? Por plak, unë mora vesh çanodhi kaq pik. Nëse ti je kaq i shkafët? Po ç'do duhet ty çanodhi edhe ti je mirë me jetë, me jetën tate, me kontratën që kemi bë, na vde mirë. Po Lalo, unë s'do rrit merre më me këto muhabete, me këto gjona ti, me që je i zoti punës së gjitha, ku e lash çantën, e kam lënë jashtë. O xhode. Nuk ka çat, nuk kam gjel zgjidhe vëlla. Ti ke fare ti. Ule. Bravo Zor, bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Ju të dyve shumë shumë faleminderit. Sa të them, bravo. Kur të duash zemra këtu je. Bravo, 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 bravo. Ej mat, bravo, i mat, gigant. Shkojmë takojmë Ermalin për filmin e radhës ne? E ja.